Me të një surdita, serbët zumë vend para komunës Zubin Potokut. E muzikën e kanë lëshuar në kupë qjelit. Por në vend të telave gjëmbor që ishin një vit më parë, këtu tani shihen të lëmbacet. Ani se nuk ka lidhje me ta, e gjithë kjo po ndodhë në ditën kur kryetari i Zubin Potokut Izmir Zeqiri, e ai i kuvendit komunal Vedat Mehmeti, erdhën për herë të parë të mbajnë seancën e asamblesë në objektin e komunës. Donë se më pak në krasi me ditën e 29 të majit, kur kryetari erdi në komun me shumë zyrtar policor. Këta të fundit edhe kësaj here ishin rreth e rreth objektit lokal. Për këta jo, veç për pushtetarët që i pati brenda u kujdes mirë kryetari Zeqiri. A u lodhë jo se e ka lutë, jo... Se gjithë, mirë, jo sot pak një rrugë, ndunë pak me gjatë dhe pak më urgjente. Nuk dihet nëse këta u ankuan gjatë mbledhjes pasi ajo u vendos të jetë mbyllur për publikun. Me gjitha të kur përfundoi, kryetari tha se takimi ishte urgent, e veç me një pik në rendite. Të kemi një komision të pranimit të objektit për shkak se ka nevoj do të bëhet një lloj skanimi i objektit dhe të fillohet do të me se cilën zyre të funksionalizohet. Ky tha se do të jetë raporti i komisionit që do të orientoj nga cila zyrë të punoj, e jo kërkesa e kryeministrit Albin Kurti që ky të vendoset në këtë objekt. Kryeministri ka thirrë edhe më përpara, mirë po jemi të vetëdijshëm për të çartje që neve ne sa më parë që është e mundshme duhet funksionojmë me të gjitha kapacitetet. Por në seancën e parë në objektin komunal nuk erdhën të gjithë asamblejstët. Për në nëmët antarëve kanë qenë prezent vetëm nëmët antarë të kuvendit. Nuk kanë marë pjesë gjithë, mirë po ka qenë kërumi i nëvejshëm për të mbajtën mbledhjen. Vetëse ata që erdhën edhe u përcollën nga policia deri në dalje të Zubin Potokut. Për shkaqe sigurie, këta ishin vendosur skaj rrugës kryesore edhe me autoblinda.